Momentet e veçanta mbeten të paharruara në kujtesën tuaj, që do t'i kaloni në vende të veçanta ku atmosfera dhe organizimi do ta udhëheqin gëzimin tuaj, duhet të bëni përzgjedhjen e duhur. Me rastin e ndrimit të motmoteve, ejani të festojmë së bashku në restorantin Antika, ku në një ambient të përbashkët enkas për këtë festë do t'ju argëtojnë me muzikë live, grupi i mirënjohur nga Shqipëria në përbërje të këngëtareve Blerina Dibra dhe Ganimete Nikaj. Në natën më të bukur të vitit, kaloni çastet e këndshme që do t'ju kujtojnë përherë miqet dhe shoqërinë tuaj në restorantin Antika. Kapacitetet e mëdha hapësinore mundësojnë që ambientin festiv që do të krijohet në Antika ta shijojnë edhe të gjithë ata që nuk kanë arritur të bëjnë rezervime në kohë. Për më shumë informata dhe rezervime, kontaktoni numrin e poshtëshënuar ose drejtohuni në restorantin Antika. Antika, vend ideal për të kaluar momente më kulminante të festës së vitit të ri. Bëhuni edhe ju pjesë e ahengut.